EVN Macedoni në bashkëpunim me organizatën humanitare Hilal të Bashkësisë Fetare Islame të Gostivarit kanë shpërndar sot pako ushqimore për familjet e skamnorve. Aktiviteti i sotëm ka përfshirë 50 pako ushqimore të cilat kanë brenda edhe produkte higjienike, ndërsa aktiviteti tjetër i Bashkësisë Fetare dhe EVN Macedoni ka vazhduar në qytetin e Strugës, ku bashkërisht po ashtu kanë ndar pako ushqimore dhe për 50 familje në Strug. Kreu i Bashkësisë Fetare të Gostivarit ka falendëruar EVN-n me këtë rast për bashkëpunimin e ndërsjellë që kanë do vit për t'i gëzuar sa do pak ditën e bajramit, familjet që janë me ekonomi të dobët. Këtë evenimente ka përshëndetur edhe Shaqir Fetahu, mufti i mëftinisë Gostivarit. Organizata humanitare Hilal pranë Bashkisë Islame në Republikën e Macedonisë, në bashkëpunim me institucionin e EVN-s, ndajnë ndihma për skamnorët e këtij territori. Ne ju jemi mirënjohës dhe jemi falenderues për kujdesin e këtyre dy institucioneve për territorin ton këtu, që sa do pak në zemrat e skamnorve të depërtoj gëzimi edhe i muajit të Ramazanit, po në veçanti gëzimi i ditës festive të Bajramit. EVN-ja edhe kësaj radhe është përkujdesur për rastet e rrezikuara sociale në rajonin e Gostivarit dhe do të vazhdojë edhe në të ardhmen, tha Vlera Gjakova, zëdhënëse e EVN Macedoni. Një ndër arsyet kryesore pse EVN Macedoni është bërë pjesë ngushtë e një donacioni të tillë është që të gjithë familjet e rrezikuara sociale në këtë ditë madhështore të kenë afër vetes një tyres të pasur. EVN Macedoni në vazhdimsi për kujdeset për këto familje sociale dhe normalisht që për këtë festë të madhe dhe ne kemi dëshirë që të këto familje të kenë afër vetes një begati të begatshme për këtë ditë madhështore.